Ndërruar të shikues, jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit për mbrëmjen e sotme. Në fakt, ju lemërova, ju lutem, apo, Ronela Ajati tërbon shqiptarët. Është sigla jonë. Ajo që ne kemi zgjedhur për çka mendojmë për këtë pjesë. Për të folur, në fakt ka ndodhur, unë bëra një farë përshkrimin në fillim, edhe një herë tani përsërit për shikuesin që hap tani televizorin. Ronela Ajati shkoi dhe këndoi në Eurovision. Para se të këndonte, një ditë në mbrëmje më para, nuk e di, vuri një tabakat madhe në kokë. Me thënë detun edhe sot e kësaj ditë nuk e di se çfarë ajo ishte. Ja, regje e paraqet atë. Dhe u përpoj të rritje vëmëndjen me të gjitha mënyrat. Në fakt, rëndom këtë gjë e bëjnë të gjitha artistët, veçarisht këngëtarët. Por, në rastin tonë, kur mbaroj së kënduari, kënga u fik, dhe në këtë ngjarje mbetën në mendje vetëm dhe gjitha gjërat që ajo bëri, veprimet e tjera. Në fakt, gjithë bota bën të kundërtën. Këndon, artistë më dhe një ditë, bëjnë dhe veprime, a më të shpesht të ndryshme, që ditëshme, si që bëjnë rëndom artistët, por ato fiken me kalimin e kohës dhe mbeten kënga. Në rrasin konkret, ka, kemi një invers, kemi të kundërtën. Si pas me e gjithmonë, unë kam thirur tani një grup artistësh dhe ekspertësh me të cilë do diskutojmë rreth kësaj problematike. Dhe është Diana Ziu, kompozitore. Zonjë, faleminderit që jeni me mua mbrëmjen e sotme. Faleminderit. Agim Doçi, poet, antar i jurisë që zgjodhi Ronela Ajatin, Sokol Marsi, kompozitor, ish drejtor artistik i festivalit, dhe Lorenz Vangjeli, analist, i cili ishte me mua edhe pjesën e parë, ndërkohë në lidhje direkte, më ndihmon në regjia, është Robert Alijaj, artist. Robert, mirë mbrëma. Faleminderit që do të konsumoni, hargjoni minuta me mua në knajsi. Këtë orë të vanuar. Është knajsi. Faleminderit, faleminderit. Pra, thamë që Ronela Ajati është bërë kryefjale debatit në Shqipëri pas performansës në Eurovision. Zonja Ziu, çfar problemesh kishte kjo performancë? E para them faleminderit që jam e ftuar pranë jush, pranë këtij paneli, dhe e dyta është një e quaj shumë të rëndësishme që bëhet lajm, sepse problemet tilla askur nuk kanë ndodhur që të bëhen lajm nga personalitete si ju dhe gazetarë tepër të rëndësishëm të ekranit edhe të politikës në Shqipëri. Dhe kjo për mua ishte ngjarje, kjo që ju bëni. Dhe përpara se të jap mendimin, i dhash rëndësi. Dhe e quajta, jo më tepër se lajm, e quajta më së fundmi në vendin tonë, po harrihet nga pak ti kushtohet vëmendje artit, dhe ndoshta në një perspektivë në të ardhmen mundet, mendoj dhe shpresoj, sipas mendimit tim, që do ketë vëmendje edhe në pika të tjera më të ullësishme, jo vetëm drejt këngës, ose ndoshta duke u fokusuar thjesht për këtë, por edhe për gjëra tjera. Dhe kjo më dha optimizëm që unë erdha. Po dhe ju them faleminderit. Por nëse do ndalemi dhe ta fillojmë tek kënga, që ishte një pyetje, sigurisht se është çështje ditës, le të themi një pyetje shumë e parë dhe e me vend. Unë kam një mendim, sipas mendimit tim gjithmonë, ëh, që pa e kryqëzuar, pa e evidentuar kaq shumë si Ornel, domethënë se Ronela, më fal. Ronela. Se disa herë i kërkoj falje, e kam gatruar emrin. Pa e thënë dhe pa e bërë si kryq, domethënë vetëm emrin e këngëtares ose thjesht se çfarë ndodhi me këngëtare në fakt, si këngëtare, si vajzë, si artiste. Unë e filloj, si filloj kjo gjë, më thënë, mere më tepër me gjën, me gjëja me rëndësishme saj është vetë qëfar është prodhuar, qëfar këngë është, ku shë qoj atje, janë shumë pytje, dhe pik pytje që janë shumë të rëndësishme, që solën këtë dështim total, që ju e thatë shumë bukur kërë reprezentuat, madje folët dhe diçka për veshin që më bëri përshtypje krahasimi që bëtë, tamam. Pra, ajo kur është një diçka që është e bukur, flet vetë. Një tekst që është i bukur, flet vetë. Gjithçka që është e kompletuar në të tërën e saj, pa tjetër që do pëlqehet. Askush nuk e ka, as me këngëtaren, as me tekstin,
as të shaj, as kam diçka personale as unë as kush, por në tërësi, gjithë ambienti, gjithë njerëzit, shoqëria, civile, gjithçka, artist, kanë dhënë një mendim jo pozitiv për tekstin, për paraqitjen, për elementët dhe komponentët që e bëjnë të tërën këtë këngë, dhe pse jo, unë në base nuk them që është një turp në kuptimin e vetë këngëtares, po është turp për të tërën si gjë, si diçkat, si ekspoze që dolëm aty, që përfaqësuan vendin në mënyrën më të shëmtuar estetikisht. Në mënyrën estetikisht më të shëmtuar, shumë shëmtuar. Estetikisht, thotë... Kështu mendoj, zonja Ziu, në base e kam gabim. Po, jo, ne këtu do të përpiqemi se cili të thotë mendimin e vetë dhe se të respektojmë një tjetërin. Po mërësit se që mendojme. Kjo është proces. Mund mendojme në mënyrë të ndryshme, diversiteti e ka për këtë botë, sa më diversiv të jetë njerëzit, aqë më ecë për para lëvisë shoqëria. Por jo gjithmonë, jo gjithmonë. Kur është një gjë që s'vlen, s'vlen. Ja për shembull, autori i një nga autorët e mirë të teksteve, shumë të mirë të teksteve të këngëve në festivalet në radio televizione, Agim Dorçi, unë e kam sot në studio. Në vetë njeri respektuar në këtë pikë pamje, me kontribute të rëndësishme. Ja po i citoj unë disa vargje, zotit Dorçi, nga kënga e zonjës e këngëtarës Ronela Hajati. Hej, a i kujtojnë ato netë, mbetën vetëm sekret, hej, a i kujtojnë ato netë, mbetën vetëm sekret, hej, a i kujtojnë ato netë, mbetën vetëm sekret, hej, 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 po vjen djali nga malet dhe të kun sot do të falet, nuk dija po ndalet, hajde ti, hajde ti fali më kadet, po atë vajzën do vidhë dhe kretë botën tali, unë jam djel nuk amie, nuk e di si për tjetën shmkelon, dhe sot unë po du me thonë edhe një edhe dy, unë, dy, ty, tre, tre, tamarsha, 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 ma ke bo jetën si loja vavion, ma ke bo ma lon, ma kalon, nuk di tjetë si pishmon, ma kalon, mi kalon, mi kalon. Do me thënë, ju jeni, do me thënë, nga autorët për të mirë teksteve realisht në Shqipëri, me pak njerës janë ata që kanë kontribuar, por dhe poet kanë qenë vazhdimisht festivalet, si atë kanë qenë nga, ka qenë një nga momentet më të mira që kishim edhe në kohën e shkuar, zoti Dorçi, ku ne i shikonim ato me një kujtesë të zakonshme. Ç'për shtypiu lë kjo dhe se ju jeni dhe njëri që ndoshta keni ngritur kartonin aty që kjo të fitoj. Këto fjalë, se ju për fjalët përgjithsisht, ndoshta më jeni më përgjegjës ekspert. Në studio jam vetëm për fjalët unë, për tekst. Jo, gjitha. Po këtu je ekspert më rëndësishëm. Unë jam mjeshtër i madh. Dhe ai miku jot, Edvin Krishtaqrama, ka 12 vjetë që e kam titullin, nuk më jep përleti se të kam parën si e ke bërë edhin ti. Po mirë... Po fletë me mua, më duket, a? Po, hajde, po. 12 vjetë nuk e marë pensionin e posaqën. Nuk të ka dhenë? As ka për të madhanë, as kam për t'ja kërkuar. Atë psikik ka i. Dhe nëse nuk e një psikologjinë e ti, ta shpjegoj unë. Po thua gjithë tjetër tani. Unë jam dakord shumë me këtë që po thua. Po kjo është një gjithë tjetër. Po etnopsiqikën e Ronela Marash Hajatit e një zëtërote? Ja. Po një vargjet që ka bërë. Po kush? Ajo? Po qarë vargjesh? Ato mund t'jenë vargjet duhani. Për të pjerë cingare dhe hashash. Po. Për këtë punë i ka bërë, dodi? Për këtë i ka bërë? Vet i ka bërë. Po pse i ka bërë? Sepse ashtu i ka dashur qefi e para, e dyta, që të diskutoj Shqipëria, që na pas ka tërbuar, po më tërbuar kom se Shqiptarët në thuaj di ku ke. Në thonjë zekë edhe. Po dhe më në thonjë zekë, po ta them. Në mënyrë figurative, është figurë, është një figurë. Në mënyrë figurative, po ta them. Po. Ne ishim në juri të zgjedhur me shumë respekt nga hipoteka jonë. E antarëve të jurisë. Mendimi që unanim për Ronelën të marrë vend parë. Asë njeri nuk ishte kundra. Pse? Sepse ajo këngë energjike e ngriti salën e koncerteve që i thotë Gjebrea, apo të kongrese, e ngriti në kam. Dhe pa marrë në konsiderat se që thonë njerëzit, Eurosongun, unë e një më mirë se autorët e tjerë.
Fo. Se kam qenë disa herë, pjesëmarrës, bile në 2005 dhe fitu si çmimi të parë, dua të bëhem imazhi yt. Që me muzikën e orkestracionin, me interpretimin, mori vend të gjashtë. Anjeza Shahini, na e kaloi, Rona Nishliu, vend 5. Bordi drejtus i Eurosongut, nëse se ke ditur, ti ke shumë informacione, merë vesh nga unë, qeverriset nga LGTB-ja. Do me thënë, ta e kam preshtuar, thua ti. Një minutë. Jo, dakord. Atëherë 227.000 vajza dhe gra të përdhunuar nga Serbi. 227.000 që kam përdhunuar. I kemi përdhunuar në 2? Jo, Serbi. Po 227 shumë. Edhe kur erdhë puna, juria e Bosnjë-Hercegovinës i dha 12 pikë Serbi. Është e filmuar dhe e regjistruar dialogu. Juria e Bosnjës tuaj, ha? Juria e Bosnjës. Shumë interesant. Nuk është fare interesant që unë të kujtoj. Do të bëj një pyetje? Kujt? Jo, s'ke deri në. Jo, jo, kur ta bëj, jo pa. Në përmjet teje. Se ma thuaj mua dhe ja them. Jo, jo, nuk kemi këtu për telefon e prishur, nuk kemi kësh. Ja, thuaj, thuaj për telefon i prishur, bëj kujdes. Ne jemi të lirë të flasim dhe madje në një televizion shumë serioz. Unë dëshëroj të bëj një pyetje, mendova t'ja bëj juve. Ju, si duket, nuk pranoni, po ç'në si ka. Pranoj pyetje nga ty, unë. Jo, jo, më të lutem. Pa bërë formatin, ja moderatori, çfarë doj le të më pyet. Më fal, minimalisht edukata nuk ju lejon juve dhe gjithkënd që të më thoni ty. Unë kam një emër, unë jam Diana. Okej, ti lëm këto, pyetja është kjo. Nuk e di në si ka mundësi që unë këtu jam thirrur për këngën. Jam thirrur për festivalin. Diçka rreth muzikës, për atë çka dim dhe çfarë mendojmë ta themi. Çfarë hyn këtu politika? Këtu politika dhe çfarë hyn njerëz? Më fal. Po kjo është një problem. Njerëz që flasin një sekondë. Do ta administroj unë. Jo, jo, një minutë. Çfarë hyn politika? Çfarë hyn çmimet që kemi marrë? Çfarë hyn gjithçka që sërbët? Unë këtë pikë për sa i përket politikës nuk e kuptoj në lidhje me bisedën që ju ngritën atje. Jo, ju keni drejt. Prandaj nuk po e kuptoj. Më lejoni, më lejoni. Esencën edhe. Atëre. Tash kush kusht mundet të arrezi? Zoti Alijaj, Zoti Alijaj. Po. Ju e keni shprehur mendimin tuaj, përgjithsisht, po unë duhet ta dëgjoj unë dhe shikusin në mënyrë shumë të koncentruar, ç'është opinioni juaj për këtë performancë? Shko, mua nuk më shokoj performanca edhe niveli artistik i performancës paraqitja shqiptare në përgjithësi në të gjitha aspektet e veta, se ka dhe behind the scenes gjëra që amplifikojnë pastaj atë Karagjozlikun pa parë aty brenda, po më shokoj pikë arsyeja, domethënë pse erdhi kjo gjë, pse ndodhi edhe të gjithë e dim që kjo ndodh për çfarë arsye që prapë gjithë e dim dhe nuk dua ta devijoj bisedën e të bëjmë një debat boshë, kupton se ka rëndësi të themi gjëra të cilat kanë rëndësi për të nesërmen e kësaj ngjarje, se është një ngjarje ndërkombëtare ku neve të paktën e kemi një dritare ku mund të përfaqësohemi. Edhe mos ta politizojmë, edhe mos ta, kupton, të flasim me gjuhë artistike, pa fut asnjë aspekt tjetër jetësor, por të prezantohemi ti si qytetar që dim edhe të bëjmë këngë, që dim absolutisht. Nuk na mungon kjo gjë, kemi treguar, domethënë si komb kemi disa artistë që dominojnë skenën botërore. Pra qa desha të themu, dhe ishte thjesht reagimi im ishte për të heqë vëmendjen televizion shqiptar që mbas 30 vjetës ndoshta është koha të heqim dorë nga gjithë to gjërat e vogla, alishverishet, bakshishet, gjithë to turqizmat e gjithë, edhe më keq akoma. Edhe t'i futemi do mos seriozisht asaj që bëjmë, ta bëjmë për veten tonë, ta bëjmë për si vokacion jetën tonë, të jemi të ndershëm me veten, të themi atë që mendojmë dhe që si mi taftë mos ta zëmë vëndin, të vinë njërës që marrin vesh dhe të na përfajsojnë si që duhet. E kupton, e kam fjallin këtu të gjithë mund të organizimi. Nga koka e të televizionit dhe deri tek punëtori skeles, sepse ka marrë pjesë shumë në për festival dhe di shumë mirë se qarë bëhet në për festivalet Shqipëri. Dhe i di gjërat paka shumë, s'ka nëve ti di më mirë nga gjithë, po di ato që nuk duhet dija. Dhe kjo ishte arsye pse reagova unë, përsa i përket pastaj performancës që skandaloze, sepse
Do në, nuk është çështja vetëm vizuale. Nga pikpamja artistike, aty të marrësh çdo lloj komponenti muzikor nuk funksionon dhe fare. Pra, ai teksti që lexove është thelbi i gjithës. Do më thënë, ai sa thuhet në tekst, thuhet në edhe në performancë, në skenë, në balet, asgjë s'ka lidhje. As nuk ka asnjë konceptim koherent, as nuk ka një ide primare ose një ide thelbësore ku bosht, ku mbështetet performanca, si që famë në të gjitha performancët tjera. Kishte një figurë skenografike, do më thonë me elementet e skenografisë, kishte edhe figura baleti, do më thonë, si tu ashtë të gjitha elementet teatrale që përbën një performancë baleti kontemporan, ose si duash entertainment gjitha lojët. Pra aty ishte një paçavure totale edhe çoroditje totale edhe në pjesën e performancës të baletit, ku as nuk u kërcyen në fakt, ku do më thonë, thjesht u pa një disa figura velinash, më tepër se sa balerinash, dhe ajo që sundoj pasaj dhe që i vuri vullu për mua, ishte edhe një, si thash, një performancë histerike, ku vetëm u lëritej. Pra nuk ishte as melodi, as struktur, s'kishte as organizim, s'kishte as gjë, ishte vetëm dëshira për të shokuar, do më për të mbuluar seksin, edhe për të thënë pastaj që neve unë arrita qëllimin se turma më pëlqeu edhe bëra followers. Do më thënë, problemi pastaj këtu i përgjeshmëris që një artist i cili del në një sken ku nuk është skena e vetë, por skena e kombit, përfaqësojmë një popull. Tjetër gjë, në një sken private, ose kudo që je që ti përfaqësojmë veten, dhe tjetër gjë ku ne përfaqësojmë kombin tonë dhe vlerat tona. Dhe nuk do të bëj këtu moralizëm fare. Thjesht, çështja e përgjeshmërisë kur nuk është kuptuar, asnjëherë. Do më thonë, neve jemi njerëz që vetëm përfitojmë nga mundësit që na jepen, nga të gjitha mënyrat që si jepen, dhe vetë publiku jep mundësi njerëzve celebriteteve, por ne nuk kthejmë në asnjë mënyrë asgjë mbrapsht. Do më thonë, përgjithshmëria për të bërë maksimumin tonë për të tjerët. Kjo është pasaj sublime për, do më thonë, nga pikpamja umane, të bësh diçka për tjerët, jo vetëm për vete. Pra, me gjitha këto them që mos ta zgjas kot, kuptohet, do më thonë, e gjithë kjo ratatui, do më thonë, mbeturinash, si të është tenekës që dolën skenë, edhe që u bë një zhurmë dhe kaqë. Pastaj, atitudi artistik ishte skandalos fare, edhe ishte parimurar delegacioni shqiptar që nuk duhet bënte diçka tillë, dhe e bën me zorë, kupton? Pra, një veprim delirant, ignorant, me gjitha dimensionet e veta nga mbrapa, pa përgjeshmërie gjithashtu. Kështu që prandaj them që këtu ka përgjegjësi ai që jep vendimin për të përfaqësuar me kështu lloj nivelesh. Pra, po. E gjitha është ke radio televizioni, ke boshti tek një strukturë tjetër që do të ishte një grup artistik me gjithë elementet e veta ku ka njerëz eksperta, cilët orientojnë dhe trendin se si ne do përfaqësohemi, jo më këngëtari ose një balerin. Zoti Alia i nënvizoi një problem, mendoj unë, në shumë të rëndësishëm, regjia do të përpiqet që ta mbajë bashkë me ne, zotin Alia, në bisedë, ta mbajë bashkë me të gjithë, për të marrë pjesë, edhe pse fletë nga larkë, të marrë pjesë intensive në bisedë, sepse ai nënvizoi një element, mendoj unë, shumë të rëndësishëm. Një për të shkuar në një aktivitet rëndësishëm, dikush në vendin ku ne jetojmë, zoti Marsi, ju jeni një kompozitor, po jeni edhe ish drejtor artistik i festivalit, kështu që njëri që keni marrë pjesë për vite të tëra në mënyrën si organizimin e këti. Unë pyeta shumë njerëz e këti festivali në Shqipëri, që pa dhe fituesi, por dhe më pas për të shkuar të këtu aktivitet ndërkombëtar, që jo se është perfekte, shpesh ai ishte politik, për shembull, fituesi mund kishte edhe një këngë më të mirë, fituesi doli nga Ukraina, që do ishte në edhe unë për shembull jam me të dy duart, edhe pse nuk e kam dëgjuar ende të këngën e tyre, unë jam me të dy duart që fitonte patjetër ai për një problem politik të rëndësishëm dhe shumë të veçantë. Por ajo çka ndodhi në nënvizoi zoti Alia është një gjë shumë e tmerrshme dhe unë pyeta dhe autoritetet sot. Ishte drejtori i përgjithshëm që është aktuali, televizioni ishte në një fazë tranzicioni. Kur ka ndodhur kjo?
do me thënë ka ikur një drejtor, ka arru tjetë gjithë. Por, në gjithë botën, ekzistojnë ekipet, ekspertët, të cilët marrin vendime të rëndësishme këtu, duket sikur këtu janë në dorë të Zotit, të fatit. Të ndodhë si të ndodhë. Kush i merr vendimet? Çfarë ndodh? Për të shkuar se do shkosh ose do përfaqësosh vendin në një aktivitet. Kjo është një aktivitet i rëndësishëm për Shqipërinë. Për vendin tonë, e kupton? Dhe shpesh, siç e përmendi Zoti Doçi, ka padur një pjesë të tyre kanë shfaqur dhe kanë marrë dhe vende në janë vlerësuar shumë një pjesë. Por ky është një rast siç e thonë ekspertët. Zonja Ziu dhe Alier, një rast shumë, shumë flagrant. Shumë e saktë. Kush e bën këtë? Kush e organizon? Se për shembull, mua më thoshë njëri sot, njëri rëndësishëm i televizionit, drejtori udhëheqësi artistik, është Elton Deda, po është në fakt të gjitha punët i bën Ardi Gjebre. Por nëse është Elton Deda dhe i bëka njëri tjetër që s'është përgjegjës, kjo është një gjë e gabuar. Emisionin tim tani, ta bëj Lorenci, dhe unë të quhem që jam. E kupton, nuk ndodh kjo. Atëre, do të keq. Jo, dakor, më duket. Po themi, kjo është pikënisja shumë interesante. Përgjegjësia. Kush e ka? Ju jeni një ekspert që keni marr pjesë atë ditë. Kush e ka përgjegjësinë? Se të gjitha do i tregoj Alia janë gjëra të mëshme, kjo është vërtetë të gjitha. Edhe zonja. Sigurisht që tak, domethënë ti vëm titullin temës ose pyetjes është përgjegjësia është organizatorit. Është normale. Pse është organizatorit? Kur them organizatorit, them e grupit organizuesve dhe stafit, sepse në këto punë ka stafe. Të paktën ka pasur, mendoj që edhe si vjet duhet të ketë pasur staf, pavarësisht se si mund të kenë qenë çështjet e tranzicionit të radiotelevizionit, por duhet të ketë pasur. Ka pasur për çdo vit një staf artistik, një bord artistik, i cili ngrihesh me njëherë sa po mbaronte festivali. Ngrihesh bordi me antarë të përbërë nga producent muzikor, nga skenograf, nga grafist, po i them të cilët mbikëqyrnin prodhimin dhe produktin që do të shkonte në Eurovision. Dhe në rasin në fjalë, këngëtari, artisti, ka preferencat e veta, gjithë artistët kanë preferencat e veta, por në qoftë se te them me bindje, sepse kam kaluar disa eksperienca me artistët me Eurovisionin në këtë rast, në qoftë se ne do të ecim në përshijet e artistëve, do t'i dëgjonim pa fund, do të merrnim çfarë ata afronin në tavolinë në këtë rast, do ta merrnim a priori dhe do të shkojmë në Eurovision, po ky nuk do të ishte një veprim i sakt, madje do të ishte i gabuar. Mendoj, nuk e di, sepse do më thënë bëj gabim që të akuzoj, sepse nuk e di. Por, mendoj, me qëpar kam parë unë në varësit të performancës të si vjeshme, duke parë edhe grupin, mendoj që si vjetë duhet këtë munguar ky grup specialistës. Ose, në qofë se ka qenë sa për të quajtur, do më thënë, nuk është futur në brendësi. Pse? Sepse në qofë se do të futeshin në brendësi, i pari një producent muzikor, një muzikant, do të shikonte që në po them çalonin në Shqip disa komponent të produksionit në këngë. Por në qoftë se do të kishte një regjisor në këtë rast, do të kishte kuruar shumë gjëra për sa i përket performancës, për sa i përket lëvizjeve skenike, sepse Eurovisioni duhet të them diçka dhe duhet ta citoj këtë. Njerëzit shqiptarët më së shumti e kanë kuptuar si është një sken që neve atje mjafton që të bëjmë diçka ndryshe. Haq bëjmë diçka ndryshe, çfarë do bëjmë ndryshe? Mund Diana ka kënduar, Gimi ka recituar, Sokoli ka aranxhuar, po e them kot, dhe unë do bëj një gjë tjetër që se ka bërë njëri. Dhe çfarë po bëj një gestikulacion, po edhe një batut, apo e bëj ka, do të thonë ndodhin gjëra të tilla. Po këtë dhe vendos, nuk ka një ekip aty që drejton këtë. Po pikërisht, e vendos vetë këngëtari. Pikërisht, prandaj po e bëj lidhjen, do të thonë që këngëtari, të paktën në rastin kur kemi qenë ne, ka qenë duke filluar nga regjimi, orari që shkon për të ngrënë, për të fjetur, për sepse Eurovisioni është një festival, por është një produkt me shumë, me kushte eksaktësisht të repta. Si në të gjithë pjesë të artit. Po, si të gjithë pjesë artit, dhe të gjitha sportet, po, të gjitha vendikturës, po, dhe të gjitha grupet pjesëmarrëse, të gjitha vendet pjesëmarrëse shkojnë me delegacione përfaqësuese 20 vet apo themun. Aq kanë mundësi se të kemi Shqipëri është e vogël. Nuk e di sa ka pasur, nuk di fare numrin, ka pas, kanë parë vetëm 5-6 veta të skenë. Shumë ndërpres pa. Po. Se në 7 fjali i the 6 herë nuk e di. Në qovë se në ka thirë, Zoti Rakipi, për të dhënë mendime që ato thonjë za të fjales tërbon, të mos e egzistojnë, të e di, në pamërësisht që jemi miqë vjetër e miqë të rritë,
Kënga ka 5 elemente. Ardit Xhebreja ka vërtetuar që ditë bëj festival. Këngën magjike që bën Arditi se bën dot, as ti as unë. Për shumë arsye. Në kushtet kur quhet ajo këngë pa çavure, unë do t'i them ish miku tim Robert Alia. Se më thojnë njerëzit mua që kur del ti te Love Story, ç'është ai mashkull me thonjt me manikyr, do skualifikojmë veset e të ngrejmë virtytin, apo do flasim se hajde, studio televizive MCN-ja, Zoti Rakipi e ku di unë se çfarë, e Lorenci që është themelus medjash, a dhëmë pikën bi. Fabula, teksti. Qa desha të them... Melosi. Ja, dhe, kam një ndëryrë, po desha. Qa ka? Jo, do të si ndëryrë, si që ndëryrë t'ju, Zotit Marsi, do të ndëryrë dhe Robert. Do të ndëryrësh me mua? Po, po. Ta kam dhënë nofë, një listë. S'ke e nofë tjetër nga. Po, mirë, po, ne kemi thiru për të biseduar. Mirë, unë nuk do me... Për të biseduar, dalim po, shpinë kafe. Po, jo, për nuk është... Shiko, shiko, shiko. Në studio televizive, unë nuk bisedoj. Ja, për të gjemi... Unë shpalos atë që kam përvojnë, atë që kam përvojnë. Pre, the, ti thua gjërat e tua, Zoti Alia i dvetat, se cili nga ne, thot gjërat e veta. Unë i kam shë pa qavurë. Shiko, shiko. Ashtu me ndonë aji. Unë... Yli, a mund të temi gjësë, ose do të futëm në këto loj, mua bete... Mua bete shumë banale, shumë personale, e këshumë. Unë me zorë... Jo, mos ka të lutë. Yli... Ja, ju vazhdojnë, po. Tani, unë nuk do të futëm në këto loj, biseda është niveli shumë të ullët personale fare. Do të kujtoj që artin përgjithsi është një detonator dialogu. Edhe ndërgjeshmëria, ndërgjeshësimi, më tepër do thoja. Dhe sigurisht që arti nuk është një mjet direkt për të ndryshuar realitetin politik, por është radikal edhe shumë më i thellë për të ndryshuar realitetin politik. Unë e kam thirrur për njëri... Pra... Dhe të zotin ekspert edhe ty dhe atët, lutem të njështë. Kush është ekspert? Sa këmë ka baraj? Ka këndu dy këmë. Po, eksperti nuk mëve të këmë. O, jullë, mos e ullim pise, mos e ullim në këtë një vetë të pise dhe mëve të këmë. Zdo ekspert nuk mund këmë. Ja ku ke zonjë nësh kompozitore, ja ku ke tjetë nësh kompozitore, a i nuk është kompozitor. A i një artist. Më lejon të ndryri për ditë shkatë. Po ndryri po tani... Nëse më lejon... Se shiko, ta unë, këta janë të ftuajt e mi, shiko, shdo njëri në studio, Lenci, shdo njëri në studio është tiftuar i im, dhe është shumë i respektuar. Dorçin shumë respektuar, të gjithë janë shumë të respektuar. Unë nuk pranoj në asim nërë të fyët njeri u këtu. Njeri u thotë qëfar a i mendonë. Ti i thua qëtë duar, zotri. Alia i thotë qëfar doj kefi ati. Zonja thotë qëfar i do. Juli, juli, ta mbyllun atë. Nuk do me e fare me këto budaliqe, këshu kalamaliqe edhe gjëra personale, së shaj e fare. Unë thash pak më parë që kjo është një eksperiencë artistike, e cila si gjdo loj fenomeni artistik, do më thonë, kryon, bëhet detonator, dialogu, ndërgjësimi, për e them dhe jesë se po flisim me njëri tjetë. Pra, është një mjetë që mund të bëjë ndryshime, por nuk pretendon të ndërhyjnë politike dhe bëjë ndryshime politike radikale, sepse vetë arti nuk është në atë nivel aq ullët sa që është politika. Arti është shumë lartë, është, do më thonë, është më i thellë, dhe ka dhe forcën të depërtojë në shpirtin e njerëzve. Gjithë cilën politika do t'a imitojë, për të bërë punën e vetë, si që dim dhe ne, për t'i bërë njërëzit për vetë, për t'i manipuluar e bla bla. Mi po, s'po futëm, s'po merim me këto fare. Unë duhet flasë, edhe njerë, nuk duhet t'i marim gjërës personale. Qo se unë thash që aty ka njerës që janë përgjegjës, edhe dikush ndjetë përgjegjës, dhe ishte më e virtyçme që të merët një përgjegjësi. Unë do t'a kisha... Kurojnë, të e që gabova, dhe nuk do mere që unë me biografin time, autobiografin time të regoj se qa kam bërë dhe qa bëjnë tjerët, sepse pastaj bëhet një emision shumë i dobët që mos të qenë fare. Unë nuk jam këtu, po e, unë nuk jam këtu në një show entertainment, që prap bëjt një qka që zotëria se ka kuptu në jërë mbot, pra brënda për famës, unë bëjt kundër dhe në që duhet bëjt, dhe zotëria nuk ka ide qfar do të thot, la societet dhe spektakli, që është një krye veprat, jo vetëm të literaturës filozofike, po dhe të artit kontemporan që ka bërë Guy Debord,
Gide Borë është një filozof, është një situacionist i parë në botë, artist kontemporan, shkrimtar, çfarë të duash ti? Çka bën një vepër ku shpjegon të gjitha këto çfarë ndodhi sot? Megjithatë, prapë është një temë shumë e madhe që ti futemi nëse çka ka bërë Gide Borë e çfarë do të thotë la societë e spektaklit, që në fakt për shkak këtë që po bëjmë ne tani, që ne bëhemi viktima të situatës, edhe ndryshojmë edhe argumentin, edhe fillojmë dhe bëjmë spektaklin ku kupton që spektakli i vërtet është kjo e Instagramit, pra se po e çëm në Instagram, debati është më i thellë, dhe letrim aty ku është. Nëse ka përgjegjës të dalin përgjegjësit, nuk dua të bëjnë gjyqje, s'ka kërku këtë gjë. Kërkoj që mos ndodhi më. Mu më erdhi shumë zor në makinë kur dëgjoj që një speaker belg, të një radio shumë prestigjioze, të respektuar, tha që unë nuk dua që vajza ime të shohë këtë lloj performance të papërshtatshme edhe vulgare. Edhe unë bëra kurioz dhe e pash këtë performancë. Domethënë, u shastisa. Jo vetëm bukuria estetike, domethënë që ishte ta tmerrësisht e shumtuar. Tani mos më lejoni të flasoj, nuk dua ta çoj prapë, edhe më vjen keq. Nuk dua edhe prapë se kam personale, po gjithçka nuk kishte asnjë vlerë artistike. Dhe ajo që kërkoj është që ka mundësinë të çojmë në festivalin evropian diçka që nuk i ngjan politikës shqiptare, se ajo që pam ishte politika shqiptare. Domthon kaos, konflikt, fyerje. Po, por un kam një gjithë... kam një ndryrje në këtë pikpamje. Ronela, patjetër. Pse është më poshtë? Populli shqiptar duhet duke ekzekutuar jo vetëm politik, po në shumë aspekte një tallavat të madhe. Siç është kënga tallavat. Po, pra. Politika është një tallavat. Do, me tallavat u përfaqësuam. Ndoshta në këtë plan. Ronela nuk është vetëm mosh. Është me të gjithë. Jo. Ë? Jo, jo, nuk është e vetme, absolutisht, absolutisht. Nuk është e vetme. Por neve, neve duke qënë se kjo është një propozim më dinjitos pak se ato karagjozlishë që bënë Shqipëri, pikrisht, sepse ti ikën nga Shqipëria pra, dhe shkon në një vënd, në një kompeticion në Evropian. Zonja Ziu kërkon të ndryl në diçka, ja lënë si një sekund vetëm dhe ndryl me njerë. Vetëm dhe e mbylla, duhet ta marrë në dorë ekspertët. Vetëm ekspertët duhet thonë, kjo vlen, nuk vlen. Kjo është e drejtë. Po pa këto maskaralliqet që bëhen pasaj zakonisht për në të gjitha eventet që bëhen në Shqipëri. Në zonja Ziu ka diçka për të komunikuar me ju. Me ju dhe me ne. Gjithkënd që unë shoh edhe këto kohët e fundit kemi dhënë disa mendime, bashkë ka qenë prezent edhe Roberti, e kam dëgjuar me shumë vëmendje dhe ajo që unë prekem sa do pak edhe duhet ta theksoj është që vërej që bëhet në bisedë moral. Do të thënë nuk do kisha dëshirë ose nuk është esenca e gjës që po diskutojmë morali. Askush nga ne, sidomos të rinë, nuk duan moral fare. Gjithkush, aq më tepër ne me dy krijues këtu u bë një pyetje para pak minutash gabim për t'i treguar Sokolit elementet e këngës, sepse ne jemi dy kompozitor këtu, prodhues, dhe unë dua të citoj një diçka që midis spektatorit, krijuesit, ka një, gjithmonë një hendek që krijohet, hendek pozitiv, se secili ka mendimin subjektiv, mos mund të imponoj spektatorin që të pëlqej këngën time dhe anasjelltas. Pra, nuk, në mënyrë absolute, në qëse këtu së bashkë jemi mbledhur për të diskutuar për një gjë, vërtet që në perspektiv kërkohet jetë më e dura, estetikisht dhe më bukur, pa fyer njëri, po dhe do kisha dëshirë ndoshta dhe pa moral, sepse bëhet shumë moral. Thjesht, nuk duhet kryqëzuar më Ronela. U bë, që bë, sigurisht u morë vesh që ishte një exagerim total, por sigurisht ashtë gjitha dhe Sokoli nuk ishte këngë, parametrat e këngës të gjithi din, tashma, se kush janë, se e kemi thënë edhe shpesh ne krijuesit. Por tash, kur s'ka melodi, kur teksti vërtet thot gjë, kur gjithë këto gjëra mungonin në mënyrë absolute, dhe që ishte një ekspozit shumë e shëmtuar në estetikisht dobet, ashtu si dhe e theksoj disa herë dhe Roberti, në disa kanale televizive. Atëhere, për çfarë duhet të mbajmë qëndrim? Për këngën, boll më. Boll u lodhëm me Ronelën. Do diskutojmë kush si veprohet, ajo që pak e nisi Sokoli dhe janë, nuk e çuam deri në fund, pastaj nuk e dëgjuam, ndoshta nuk e di, por duhet çuar deri në fund sepse me të vërtet nuk është vetëm një person, por është një staf që unanimisht paska qenë dakord për këtë tekst ose për këtë ekspoze, kjo paska qenë aty në festival kishte këngë edhe të tjera të bukura. Edhe Albani me Gjergji këtë i bukur, edhe këngëtar të tjerë të rinj
që vërtet kishin dhe zëtë bukur dhe këtë festival nuk kishtë 5-6 këngë nuk ishin dobet. Por ama, koncepti për të shkuar këse radhe në festival ishte i gabuar, se kanë kujtuar se do këndojnë bam, bum, do më thënë ajo ideja që para shumë kohësh në festivalin në Rosang, ka qenë ai stili i Shakirës, e ke përrasur që kanë dalë ato momentet e zhurmave të mëdha. Po pra, po Shakirën këngëtare madhe. Kjo, po, flitet shumë vite për para. Mirë po, po këtë vit ishte shumë i përqendruar estetikisht edhe muzikalisht, kënga në Rosang, këtë vit ishin këngëtar të mirë, kishte këngë të bukura dhe nuk ishin të zgjedhur, kishte profesionalizëm këtë vit në Erosong. Ama kjo këngë dështoi si këngë. Dështoi në të tërën e saj si këngë. Dhe këtu përgjësia, nëse sflitet, sflitet sepse dikush që e ka, nuk ka kurajo. Dhe pse? Pse s'kemi kaq kurajo të themi që finali? Nëse çfarë do të thoshe, po? Ylli, un kam e përsinë aty që di shumë pak përballë tre profesionistëve dhe Robertit që është në Skype. Dhe kjo nuk do të thotë që të thuash të duash. Jo. Për dy të them, krejti do të thotë sepse se do të pak muzikën, po sepse jo, sepse në raport me këngën unë jam shumë njerëz të cilëve u luten të këndojnë, mua më luten të pushoj. Unë shikoj këtë histori në një mënyrë krejt tjetër. Është një nga lajmet më të mira që ka ndodhur në Tiranën e Trishtuar këto 10 ditë, ky lloj debati. Kjo lloj kemi fituar debat. Ky debat është e mirë kënga, se është e mirë kënga, është e exageruar, jo. Debati politik të fillon në 6:00 dhe mbaron në... Më dëgjoj një sekond, këtu ta kanë fjalën. Po gjen një arsyetim më duket për të... Më dëgjoj një sekond, të lutem. Mos më paradjukos se do të dalë në një breg krejt tjetër. Po ja të shojmë, po... Atere. Duket bregu i gabuar. Në Shqipëri, në qofë se shikon edicionet e lajmeve dhe ndjek edhe emisionet ku ne jemi vazhdimisht, duket sikur gjithë Shqipëria është një agjenci funerale. Ku askush nuk lind, po gjithkusht vetëm vdes. Ditë mbas dite. Ku njëra gjysmë i shet drog gjysmës tjetër. Më shumë kanë filluar vdekje. Dëgjoj një sekond, dëgjoj një sekond. Jo, dakord më, po ku unë jetoj bashkë me ty dhe duhet të them. Ku lindjet edhe ato që lindin ikin fare nga band pritet të hik dhe pret të vinë një band tjetër në pushtet. Jam i qartë në ekspozen që kërkon të bësh. Çfarë është konkluzioni tënd? Ku duket, ku duket? Që Ronela ne na dha. Jo. O jo. Si në një debat tjetër. Po më ndërpreve ti nuk do ta shikosh. Ronela, ti nuk do ta dëgjosh. Jo, po duhet të konkludosh se po tregove historinë të gjatë, unë nuk ta dëgjoj dot, se s'kam dhe shumë kohë. Do ta tregoj bukur dhe shkurt. Do ta tregoj bukur dhe shkurt. Atëherë po të them, ku duket se halli i gjithë shqiptarëve është vetëm kush do të jetë presidenti i Republikës dhe cili do të jetë kryetari i PD-s, ky është një debat i mrekullueshëm. Garcia Marquez ka një personazh të paharruar, doktor Urvenel Urbinon, që thoshte mbasi ndërtoi teatrin e operës në vendlindjen e tij, kishte vetëm një peng, që përkrahësit e muzikës së Wagnerit nuk ziheshin me bastuna dhe cilindra me ata të cilët pëlqenin muzikën e Verdit. Nëse ne arrim që debate të tilla, pavarësisht thelbit të tyre, na zhvendosin dhe na hapin një derë për të larguar kjo dukmë kriminale që na rrethon gjithë ditën, atëherë unë po them po, është një lajm i mirë. Po, Garcia Marquez ka dhe pjesa tjetër, ka dhe kronikë një vjetë të paralajmëruar, ku të gjithë dinë, të lutem. Ku të gjithë dinë që ai do të vritet dhe askush nuk flet. Askush nuk flet dhe për pasojë i vdes. Ne të gjithë nuk flasim 15 sekonda. Të gjithë nuk flasim për atë që pam. Ti dua tani ka një mënyrë tjetër. Po jo, po nuk është kështu tani. Ti as më dëgjove fare se. Jo, po citon në Rom, çiko, përpiqesh ti ikësh problemit. Un po të them që ky debat është shumë herë më i mirë se po, të gjitha marrëzimet e tjera. Ore çka ke për kënd? Tjetra... Sa kërkon njëri këtë debat? Unë e bëra emision, ky është pjesë e emisionit. Un po e bëj. Domethënë, ylli padurim yt. Jo, nuk është padurim. Ore çfarë? Apo me diçka tjetër. Çfarë ke për këngën vëlla dhe për performancën e zonjës? Latinët thon, "De gestibus non disputantum est." Ose nëse e do ndryshe. De gestibus non est disputandum. Nuk di latinisht. Shihet nuk diskutohet. Nuk di as i fjalë latinisht. Tani le të dëgjojmë profesionistët. Shihet nuk diskutohet. Po këta po pyes pra. Të dëgjojmë profesionistët. Të pyet edhe ty. Mua si të ftuar, si të ftuar që më le këtu dhe mos u grind me. Jo, unë të mbajta vetë, mos do të thash. Po pra, dhe unë të falenderoj shumë. Po të mbajta vetë. Le tani po them. Dhe e konsideroj. Por jo, po të pyes për performancën. Jo për që kjo është një bisedë tjetër dhe është shliruese. Është jam okay me ty mo. Unë jam okay. Jo, është më mirë të flasësh për këtë problem. Gjere gjatë. Ja, pra jam dakord. Po dhe të mos flasësh për bullaqjet që ne merremi gjithë ka vite që merremi. Ka të drejtë shumë. Nëse tani për performancën, nëse do të kishim më shumë muzikë, do kishim më pak tallavan politik.
Dhe tani, këtë gjithë na e thonë më mirë... Bile, unë shkova dhe më te. Ore, unë po të japë komplimenta... Ne jemi të lavas i popull. Pikrish, pra. Unë të japë komplimenta dhe mija... A ka shfolur në njëherë... Më falë që më dërpreva, se me shumë respekt për ju. Ju ndijek shpesh. A ka mundësit më thuar... A shfolur në njëherë për artin... Me që e thatë shumë për muzikën, për kulturën, për teatrin, asnjëherë, as nga një deputet, as nga një ministër kulture, as nga një institucion, jam shumë dakord me profesorin. Sepse në Tiranë, më fal, ta mbaroj, lutem. Në vendin e dur shumë kush. Të lutem, se jemi për politikë. Ju jemi thjesht për muzikë. Dhe zotëria në fjalë që i theksoi thjesht për të marrë një mendim për këngën është sepse ne vërtet është vërtet lajm, është për herë të parë që diskutohet dhe që bëhet kaq e rëndësishme. Se nuk arrin asnjë institucion që të merret direkt as për krijuesit vet, as për detajet, as prandaj jemi në këtë derexhet të shëmtuar dhe jemi me këto vendosje emrash në institucione zhgaravina që na sjellin tani. Ju se dini që ka njerëz aty që mund të jenë edhe jo të durit për atë emision. S'na shapur dera tek një drejtor, që sot s'është më poshtë në burg. Apo s'na shapur dera për asnjë gjë tjetër. Po ta them sinqerisht. Tu ka debate për të cilën më fal, është vonë firma për atë tekst të shëmtuar. Shiko, dhe më fal. Shiko, unë them. Shiko ku duhet ndryjun, lutem. Lutem. Është kompliment për drejtuesin e emisionit. Futu zotin ndoqin në bisedë publike. Zotin Alia, ju lutem gjë të tillë. Në parlament unë nuk e di të erë parë që po dëgjoj që dëgjoj kompozitorin Wagner të diskutojë me ju. Shiko. Shumë bukur. Shumë njerëz. Shumë njerëz thonë që performanca e Ronela Ajadit është vulgare. Kështu mendoj dhe unë. Tashi ju keni që kryqëzuar vetëm Ronela. Jo, një minutë. Por përgjithësia... Po do të dalë, në fakt, në Eurovision, kishte zhveshje edhe më të madhe se e Ronela Ajadit. Po, ishte Spanjolla, që ju i patë shumë mirë. Spanja kishte një performancë shumë erotike dhe me zhveshje. Ishte por këngëtarja dinë të këndonte. Bra, eksakt. Mos vallë defekti tani. Zoti do që e kemi këtu. Që duhet këngëtara vet duke kënduar kërceu më bukur se balerinët. Pra, ishte performancë për sosur, këngë për sosur, exact. Ide për sosur, e gjithë fabula ishte e menduar mirë fare. Ishte një grup baleti që performonte, nuk ishin disa njerëz nga rruga që kishin qef të kërcelit, si ndodhi qefi atyra. Kjo ishte kyse ndryshimi. Prandaj nuk është keq vesh, se ju po devijoni bisedën. Ju po devijoni bisedën dhe kam vërë shumë qef keni të merreni me lakurisin. Tjetër gjë është lakurisia, tjetër gjë është nuditeti. Po pra. Jo, unë vetë vlerë artistike, pra mos i ngatroni gjërat. S'po merreni fare, bile un kur nuk kam cituar ndonjë gjë në lidhje me veshjen e saj. Asnjëherë. Performanca ka qenë vulgare në të gjithën e saj. Po të zhvishesh, edhe unë të zhvishesh lakurisht në një vepër arti. Kush problemi? Ej, jemi njerëz të emancipuar, edhe kemi parë shumë gjëra, jemi njerëz të formuar, të pjekur, nuk na bën përshtypje ajo gjë në një skenë artistike. Na bën përshtypje që kur ti zhvishesh lakurisht, nuk zhvishesh për të bërë art, por zhvishesh për të ngritur çmimin e natës, le të themi në Dubai. Se po e them kështu tani që të kuptohemi thjesht. Pra këto i kjo sjellje aty të çonë. Do më thonë, neve dolem aty shumë keq edhe me gestikulacionet e gjës, me të gjitha gjërat, të qëllimta për të provoku vulgun. Tani, unë nuk du nuk më në intereson fare mua që ndodhë dhe atje në kuptimin e individual. Unë prapë po më ngullë kam, kapuni ke të thelbi, ata që e zgjodhën janë ata që kanë gabuar. Pra ata që e zgjodhën duhet të shikohet kjo punë mirë, që ose kanë kurarë të thonë, mega boom, okej, nuk kanë kurarë mega boom, televizionit duhet shohë i qëndrimin e vetë, televizionit nuk mund të vazhdoj si bordelot ka kashko, se dhe unë kam aty kontaktit e mija dhe me ishë drejtorin e ndë këte, ishte pa mundur të bëja një bised normale, e pa mundur, një arogancë dhe një pafsi e skajshme, do më në ishte të mërësisht e frikshme, do më në situatë aty, edhe ka shumë, situashë, me fenomene korupcioni kështu që ma e shi në erë. E gjdo loj fenomeni, do më thonë, qokatare, do më thonë, nepotizme, gjitha ishin aty brënda. Zotit Doqë. Vetëm një detaj. Jo. Po të lem ekspertët. Jo, pa tjetër, po dikush ka rënë një fatë keqësi. Doqë dhe Marsi nuk kanë forë. Që më keqë se kaqë nuk bëhet. Si më keqë se kaqë? Jo. Dikush ka rënë një fatkeqësi të mos e përmendim tash. Vetëm kaq, nga pikpamja njerëzore. Dhe unë do të hesh. U citua dikush këtu thash, i cili është në fatkeqësi. Dhe mbyll. Po.
Po kush është? Ish drejtori i përgjithshëm i televizionit. Kush? Po s'ka lidhje, më thonë Galçi me fundan e dhura. Do tani ja, këto janë. Ajo që thashë se kishte lidhje fare tani për Zoti. Kjo është një qendrim të qenit politikisht korrekt, shumë të pruar, nuk ka nuk ka bën. S'ka lidhje fare, ai s'është fare në këtë histori. Nuk është fare mos ka lidhje. Okej. Okej, zoti. A do të thotë që është që s'është? Do të ngjosh mua ti nihilisti i pa korrigjueshëm. Çfarë është fjala për? Pas në gjën e kompontale long français, më shef familje, ha? Për Gëlqin? Asgjë mos. Tash, çoftë do flasësh më mend, do të dëgjoj. Ah, bravo. Çoftë do bësh një bisedë se e ka fjalë me mend. Estetikën, jo mos zonjë ke lidhje fare. Estetikën mua personalisht ma ka mësuar akademik Alfred Uçi. Dhe e di që do thot estetik. Mos fol më për veten, mos fol më për veten, fillo fol për gjëra tjera që po për veten po flas. Mos bëj alibi retorike. Nuk e retorik me argument, po flet me alibi. Alibia jote është shumë e vërtetë. Po s'mund t'i thush një krijimtarie pa çavure e para. Pa çavure e para, edhe po them, po them që po t'ishte dragush i gjallë, të përmanda një njeri që bën festival në kësos. Po t'ishte dragush i gjallë, do kishte zili për atë poezi që ti e ke miratuar. Dragushin e mamën, atë bejte gjiu në famshëm të dragushin, ishte një dhetorit. Ka qënë një idiot që bënde bejte, po s'bëjmë debatën e të dy, se mbrapa kamerave, dhe për para televizorëve në për familje ka njërës tjerë që gjykojnë edhe ty edhe mua dhe letë gjykojnë që i duhet. Sigurisht, kjo s'ka dyshim. Mos harroj një diçka. Për mua letë puna ime i dashur, letë puna ime. Mos harroj një diçka. Unë nuk kam qëtë të për vete, klasë me punë. Jo, jo, po thotë shumaj. Po ty s'po thotë asjene. Urdo i kam qënuar, po jo, a letë më përmend mu. Po a i përmend. Po ai ka të drejtë të thotë çfarë doj tani. Po le të thoj çfarë. Ai ka të drejtë çfarë mendon. Unë e kam thirrë thotë çfarë mendon. Ty po të pyet çfarë mendon për këtë. Po. Ti mendon pozitivisht, dakor? Absolutisht nuk e okay. Kam dhënë mendimin tim. Po jepe pra. Po doja po të më. Po jo për Alien. Po. Si s'ke punë, ti po si s'ke punë. Unë Alien nuk unë nuk kam thirrë Alien për ta gjykuar. As zonjën Ziu, as Marsin, as Lorencin. Unë kam thirrur për të thënë çfarë ju mendoni për këtë. Atëherë. Diversiteti në këtë rast është një gjë që edhe ne mund të na bëjë të bëjmë një hap para si shqiptar. Urdhro. Nuk do ketë më shanse RTSH-ja që të çojë vepër më të dobër se sa Ronela Hajati. Nuk do ketë më shanse se do i thrasin mendjes gjithë ata që din bëjnë këngë, që janë afirmuar për të bërë krijimtari në festivalet e dhjetorit. Por, në San Remo, për herë të parë me rëvesh, unë kam dy këngë me Iliriana Qazim Hoxhën. Ha? Po, Iliriana Qazimin. E diti, shumë mirë, e di, e ketë gjua. Pa, dhe nuk është thënë teksti Agim Doçi, pse? Se isha, nuk isha Europian, isha hajvan. Po, qënë kjo këtu? Po hynë pa flasim për këngën ti mos e të pro shumë, se të kam duruar shumë. Në ato budalishe që më thua më të mendime pensionisti unë. Po ti ke dalë në pension për vete, pa marë një qmimë. Një qmimë. Një qmimë. Një qmimë. Sa qmimë ke marë? Po s'lidhe ka pensionit të një? Dijo, ti është ka që i madhërishëm sa ty si e kur i madhërishëm sa si e i thjeshtë. E para, e dyta. Kulturën e ke për vete se kush e ka për vete. Nuk kur nuk mendoj që një njeri që ka dy pare mëndë në kokë të qesi mëndë. Nuk ka marrë dhe këtu të qesi mëndë. Ato qmime që i ka marrë unë, i ka marrë para viteve 90, dhe tashi nuk duat diskutoj më Diana Ziu, fare. Po diskutoj që budalliqet tuaja dhe mos pjekuria juaj në diskutim lë për të të shëruar. O hajde normal, fol me mua, ose ndryshe për zotin nuk e di, nuk je normal. Jo, ti ke problem, ti duhet në mërosh urgentisht i lachet. Ke nevojë për ilaçe shëruese. Nuk ke ilaç, jam shumë mirë me shëndet. E dyta nuk dua të zihem se janë gjithë njerëzit. Nuk pido tani. Por nuk je normal. Ose hajde normal në emision. Hajde normal në emision, diskutojmë si njerëz kulturuar, të kulturuar, të kulturuar, profesioniste. Un jam artiste, jam njerëz i mirë, jam i talentuar që s'mam dot talentin, por jam një person me thjeshtësinë time e kam ardhur, kam respektuar zotrin juve dhe kam ardhur t'jap mendimin tim. Tashi, në qoftë se këtu
flitet me çmimet. Faleminderit. Sinqerisht faleminderit. Po tash i thënë. Por gjithë kanë thirrur për shkak të respektit. Sa herë që vi dëgjoj që ka marr Gim Doçi ka marr 470 çmime. Po mirë valla, qetësi pak lutem. Atëherë modero. Po çfarë bëj? Për ato fjalë që i thot kjo. Jo kjo, un jam Dianaziu, mungesë edukate. Zonja thot çfar kjo? Zojin unë kam thirrur të thot çfarë mendon dhe ajo po thot çfarë mendon. Duke di, nuk flas kështu. Ja tu i tha. Çini mendim, çfarë tha mendim? Po nuk thua asgjë. Çfarë bëri për shtypje? Që ajo tha që është një performancë zero me pak fjalë. Më fal, ti po flet për Italinë. Me pak fjalë, performanca të cilën e ke votuar dhe ti, ke ngritur kartonin që ajo të fitoj me këtë tekst. Që unë të lexova, që është turp, sepse ti ke tekste shumë të bukura. Është një performancë zero. Këtë tha. Zotëria që ke përballë në ekran, që flet nga Brukseli, tha të njëjtën gjë. Ylli. Të gjithë po thonë njëjtën gjë. Tani ti çdo, mos duaj. Nuk je në temë. Ti duhet të kundërtën. Ne respektojmë mendimin tënd. Dakor, dakor. Faleminderit. Po respektojmë. Ti kujton se është një argument më shumë që ngre zërin ti. Jo, nuk po ngre zërin. Unë s'e kam ngritur. Nuk flasim edhe me zëtullin. Me zëtullin fare. Jo, me shurdin. A do të themi piano, pianissimo? Unë do, ti ngrije, thuaj, krije zërin, po deshe, ule, po deshe, brejtë, thuaj qatë duash. Unë të kam thirë për këtë gjë. Nuk mund të dëgjoj unë, ishë drejtorin artistik, po që? Edhe Bertalin, që thotë, përgjithsi kanë ato që e kanë quar atje. Po ti ke argabim, përse? Se unë të dole dhe jashtë, thashe që këta janë njërës normal dhe ti do vishë të ulesh, bisedojmë normalisht. Pastaj ti në kjo se zotë bisedojsh me këta dy o zotëri, unë do vazhdoj programin. Unë nuk thashe... Ti tuat për mos flasin këta. Mos i ndro fjallët e mija. Fjallët e mija mos i ndro, yllë. Nuk thashe... Sokoli tha që... Nuk e di. Nuk e di. 7 fjalli, 6 herë nuk e di. Qa thua? Sokoli foli të mamër dhe. A i ke më ndi këtu ti? Smarova faktikisht. Ju e ndërpretë dhe Sokoli nuk mbaroi dhe ka folur vetëm ato 6 fjali dhe mbeti. Ne kemi folur një orë. Urdo, Sokoli. Po, deshe regjia të monitoroj kohën dhe të them sa kemi folur. Shiko, dua të thëmë disa fakte për saj përket. Ta kam dhëmë fjallën për të konsideruar ashtu si që konsideruar. Po, ku që politizimi në 227.000 të votosh 12 pikë, pra na iku Ronela. Se slavët votojnë për vete, Gjermanët për vete, sa arrogante është Europa. Po mirë, kur votuan për Anjeza Shainin, pse votuan ta ndryshe dhe fitoj Shqipëria vendë rëndësishëm? Sepse kishte cilësi kënga, se i kam bërë... Po atere s'ka patur cilësi, po ti po e thua mirë. Po mirë, pra. Po atere tani s'ka patur cilësi. Po përja më këtë po thua. Unë po të themë. Kur ishte Anjeza, kishte cilësi dhe votuan mirë, po këta Anjeza votuan. Shumë mirë. Po Frederik Noci, vokali më mirë, nuk u kualifikuar. Zoti Agim, ose u bë kundra Zotit Agim, se jenë mirë. Jo, jo. Për këtë që të tani e të marë. Po bë është kundra Agimit. Një moment e dhe mirë, përse... Nuk e dhe vete shumë. Tani, Zoti Marsi, ta thotë Zoti Marsi, ta përfundoj fjallën e vetë, dhe vazhdojnë dhe të të këtë. Me të vërtetën faktike. Atje nuk është bërë asë një dalavere, po thashe theme gjithë që marrin pjesën në festivale, qa nuk e leo bërojnë. Kush, më të pafit, ato që s'kan asë edhe një merit, e mori Ronela se është vajza e Marashajatit në djesë. Pa më rrujere. Ronela atë natë, në Palatë Kongreseve morin bi 95% të durë të rëhithje të entuziasmi të popullit. A ka futur njerës të paguar, a jo? Jo. Mu mu kujtu një... Unë mendoj që popullit shqiptar edhe ndorës të kajtë meritojme. Mu kujtu një poet që ti e ke lexuar. Ka një gjë në fakt, ka një gjë shumë fundamentale tani se unë po digjoj, po nuk mund të vendosi turma për një përfaqësim... Në asë një mënyrë, arti, në përgjësi flasë për artin, nuk ka si tjetë popullor, në të gjitha rastet që arti ka tentu tjetë popullor, ka dështuar si në komunizë me ku do, ka dështu shumë keqë, arti është elitar, nuk i takon njerëzve pa lidhje, pa kokë, të flasin për gjëra cilat duan mendim. Pra, do më thonë, juve... Për që ndërhyre e ti, për të reguar vlerat e realizmi socialist... Jo, jo... Po qarë, juve të dhe mund presonut nga publiku, po qa kompetenci keni ju, signoria? A i publiku shumë inderuar atje, një, e dyta, të përmënda një kolegë thëndi nuk e di e do se do ti, unë kam shumë respekt,
Ardit Gjebërin të për festivalin e këngës magjike. A, shude? Festivalin e këngës magjike është Tempulli Tallavas, si dashur. Qar? Tempulli Tallavas shqiptare. Aty prodhohen vetëm Tallava, pra ndaj pas ka shku kjo Ronela aty. A. Ta një po kuptohen pëse ka shku Ronela në këtë festival. E kuptohen se është nëndimi mënqur edhe po vënd dëshim mënqurin tonë. Jo, jo. Shqipanel? Jo, absolutisht me këngën që keni... Jo, me këngën që quat atje keni bërë një dështim frikshëm fare. Keni bërë një dështim dhe keni përgjithsuar kulturën shqiptare që nuk është ajo vlerë që ishim aty. Kultura shqiptare ka një tjetër vlerë që duhet të respektojë dhe edhe meriton të respektojë. Jo dalim me inkompetencën tonë dhe të marrim një tallava dhe ta nxjerrim atje. Ku ka tallava? Ku bëri tallava? Ajo që futi violinën. Ajo që prezantoi. Ledina Çelo. Ajo Olta Boka që shkoi në Beograd dhe e futën direkt në finale. Tani mos merreni si më shumë. Po flasim për gjëra të tjera. Po flasim për tjetër gjë. Mos merrem nuk merrem me njerëj personalisht. Unë po merrem me fenomenin që ndodhi dhe për atë. Po flasim për gjëra. Gimi po flasim. Tu jam ftuar për të folur për festivalin evropian për performancën tonë. Atëre ishte dështim dhe u përzu bileshi era parë në historinë e Eurovisionit që të rreq vërejtë një delegacioni për pikërisht për sjellje idiote. Domethënë, ja hoqën në fotografinë. Edhe dyta, vesha e parë në histori ku të gjithë kostumet që u prezantuan ishin në të vjedhura. E diti? Domethënë, e diti si jemi prezantuar në atje ku do dalin dizajneri nga Brazili thotë jemi keni vjedh kostumin. Edhe do ndrojnë emrin këta. Domethënë, të gjitha këto paçavure të denja për një lokal nate, vetëm aty mund të vjedhë fustani. Vesha e delegacionit. Më vjen shumë keq, delegacioni prishi punë ty. Këtë ta mbajnë përgjithësi RTS. Unë s'kam punë me RTS. Krejtësisht i paaft. Ha? Krejtësisht i paaft. Krejtësisht i paaft edhe nuk kanë të drejtë të fusin dorë dhe as ta mendojnë të marrin një vepër dikujt tjetër edhe ta vjedhin thonë që e kanë bërë. Ore. Çoft fustan. Është krim tani. Zoti Marsi e fa. Kuptonëm ne për këtë bukë po bëjmë. Po se ke patur mendjen. Regjizor jo, nuk e di. Delegacion, nuk e di. Po kjo nuk e di. Nuk flitet kështu. Po ta lëmë zotin Marsi ta thotë. Po. Me kënaqësinë më të madhe. Thuaj atëre zoti Marsi. Unë di shumë gjëra, aq sa atë që nuk e di e them nuk e di, se s'kam se si ta them ta di, se s'mar. As për alibi muhabeti, ja, shumë aliteracion. Zoti do që të lutem. Dakor. Ta lëm të flas. Për sa i përket edhe një herë do kthem tek festivali dhe tek kënga jon përfaqësuese. Kur themi është përfaqësuese, dua ta citoj. Përfaqëson gjithë shqiptarët, përfaqëson gjithë kulturën dhe artin shqiptar, të paktën në degën e muzikës të këngës në këtë rast. Dhe dua të bëj një si më thon balans midis Sanremos dhe festivalit të këngës dhe pastaj Eurovisionit. Për arsye se Sanremo është festivali nga festivali ynë përpara 60 vjetësh është frymzuar. Lutem. Frymzuar. Zoti Dorçi, lutem. Artistët që kanë krijuar festivalin janë frymzuar nga Sanremo. Ta respektojmë. Sanremo vazhdon edhe sot e kësaj dite në rrugën e vet, festivali jon vazhdon në rrugën e vet. Tashti Sanremo vitet e fundit kishte një procedurë që jo detyrimisht kënga fituese shkonte në festivalin evropian, përfaqësonte Italinë. Pastaj rastësisht morën modulin e Shqipërisë. Kjo është shumë interesante. Para 2-3 vjetësh kanë marrë modulin ton, madje disa antar delegacionit na e kanë shprehur kur kemi qenë prezent në Eurovision që neve na pëlqeu moduli i Shqipërisë që kënga fituese të prezantoi shtetin atje. Dhe shumë mirë, nuk kanë asnjë gjë të keqe. Por ku qëndron ndryshimi për mendimin tim sipas meje midis nesh dhe Sanremos, sepse neve tashti jemi ata, thash, ishte targeti i joni festivalit ton. Sanremo, sigurt mos e bëjmë fare këtë krasim zoti Marsi se pse? Midis Sanremo. Jo, po është shumë interesant sepse sa për info, dy festivale kanë në Europë që janë festivale kombëtare të cilat organizojnë nga radio televizionet kombëtare, siç është Rai 1 dhe RTS. Nuk ka festivale të tjera. Të gjithë. Po një pas ka pastaj. Po mirë, si pas me, pastaj po si pas do të thosha un po them fakte. Tashti ka ky Sanremos. Tashti festivalet e tjera, shtetet e tjera të cilat dërgojnë këngën prezantuese në Eurosong bëjnë një nat prezantimi ku shkojnë shumë shtete, konkurrojnë, fitojnë me pikë, me televotime të tjera të tjera. Kurse Sanremo edhe Shqipëria kanë pjesën me juri dhe këto. Tashi, Sanremo vazhdo në rrugën e vetë, Sanremo
e Sanremo, thot italiani. Bën Sanremo, shikon këngën më të mirë dhe realisht zgjedhin këngën më të mirë dhe në Sanremo gjithmonë pothuajse vitet e fundit. Tani këtu ç'ndodh? Kurse këtu tek ne mendoj që vitet e fundit shumë artistë të cilët janë të interesuar për të shkuar në Eurovision dhe nuk janë shumë të interesuar për festivalin si institucion. A mund të përmëri vetëm të kjo, se më përqen, kjo shpreja që sa po e thatë, ose duhet të anonvizoj, me që keni dhe eksperiencen për shumë vite në Radio Televizion Shqiptar. Mosvalli ka humbur gjithë tradita Radio Televizion Shqiptar në thjesht festivali, duke u marë thjesht për vrullin e madhë. Për vrullin e madhë. Zonjë Ziu që Mosvalli ka humbur tradita, mos ka dhe pagesa, për të shkuar në Roson, sepse më falë, mos ka dhe pagesa për këtë punë. Sepse ka një gjë. Mos dhe paguen. Po ndryshon ajo lloj tradite, gjithmonë të kërkojnë dije sepse ky është mendimi im. Duke u larguar nga tradita, sepse ne e dim shumë mirë që festivali dhjetorit, fest, ishte më përpara fest, edhe ende nuk është fest, është pak krijohet si një sherr kush do shkojnë festival, ëh. Ka humbur edhe tradita për të sjellë këngë të bukura të stileve të ndryshme. Tash i bëhet vetëm ajo, ka shumë kohë. Biles, thashe Themnaja thonë që 4 muaj përpara vendose se kur do shkoj në Eurosong. Është thënë dhe kjo. Tash si, të largojmë këtë dhe një propozim i imi ka qenë, a mundet të bëjmë një festival i cili të jetë me shumë këngë nga autor, të ndryshëm, më le ta marr edhe privat, ja kushtë të dojë, që tjetë i shkëputur, më falë, dhe pastaj kjo tjetë për festival tjetër, që të mos humbasim traditën e festivalit tonë, si që ka qënë. Kjo, mund më t'ja pëndim personal, po kjo së më përgjigja, mund dhe përgjigjen zotrin që i takon. Me gjitha të, unë do të thosha, përsa i përket viteve, në gjdo vit, festivali ka pasur probleme, do vazhdoj të ketë probleme në kuptimin e fjale sepse shqiptarët, si natyrë, janë natyra mos besuse. Në edhe kur ka fituar më i miri, po marë shëmbull Rona Nishliun, e kanë masakruar, do thosha, në Shqip, me shumë gjëra, që shkjo këngë, por ajo shkoj atje dhe verifikoj. Ka ndodhur dhe me shumë të tjerë. Do më thënë, neve e kemi në qikë të pjesën e asaj. Do më kemi kritikë fare. Ju lutem, zënja Ziu. Po flasim për një rast skandalos. Aty nuk ka gabime umane, nuk ka aty gabime vetëm popull që ankohet, ky është fenomeni i festivalit ton, apo është dhe pavësia njerëzve që vendosin kush do fitoj. Pse në Sanremo fiton gjithmonë një këngë që absolutisht është më e mira? Apo është publiku që e ka fajin? Tani, leti bim gjerave në kokë. Unë për ndjek shumë bukur bisedën, jam shumë dakord me shumë gjëra, si gjëra dhe me respekt. Po edhe duhet jemi qik. Është një moment ku neve duhet të ndalojmë me... Do mëndën me biseda thjesht për të ngush kohën, në kuptonë të jemi qikë më konkret edhe më... Sëpse ka nevojës, ka nevojë në një moment të thuët bëllë, në kuptonë. Besoj që ka përgjithsi institucioni, më falë që ndëpreva. Jo, jo, qitë të qimë. Më falë sepse po të një përgjithë. Por ka dhe një problem, Zotë Jalje, ka një problem. Mos kërkojmë, televizioni shqiptarë është një talava e madhe për vete, opinioni im. Unë jam moderator i emisionit tu, po i gjithë televizioni është një shfaqje qesharake, televizioni shqiptarë, publik. Ka është gjithat bugjet? Êshtë bugjetet mund t'i hanë ata... Jo, jo, ka bugjet të marë, zonjë, ka bugjet të marë, por po them që televizioni... Artish Lux dhe asnjerë... Televizioni, ndryshe nga televizioni publik italian, që përmendit këtu, Rajuno i bën Sanremon, Rajuno i bën Sanremon e tjerë, ju po bëni krahasime që nuk shkojnë fare. Pra, kemi të bëjmë... Talavave është vetë televizioni, mos e ne nuk kemi fokusuar këtë vajzën sot. Por ne jemi, dhe unë e thashë, Zotë Jaliaj, se ju e veçuat, po ne mbrim në këtë gjendje, sepse ne në këtë rrugë jemi, mos, gjithë. Në një talavatë madhe jemi të gjithë. Është e drejtë, po është konstatim, është shteti, nuk funksionojnë institucionet. Shiko, zotë Yli, mua... Kur artistët vetë më falë, Berdi, ka një gjë. Berdi më falë. Po. Më falë se ju kam të gjuar me vëmëndje dhe shumër kemi qënë dhe bashkë, d'akord. Po problemi është, e keni theksuar dhe ju, institucionet janë shumë dobet. Dhe ajo talavaja që thatë ju, personat që vishën me teritale ende dhe në mentalitet janë vërtet shumë të plakur, ose ka dhe rinit të plakur në mëndje, dhe ka njërës me thinja që janë shumë të mëndshur dhe të ditur, edhe modest, edhe shumë modest. Por rezultati është vetë moral. Nuk ka asgjë, institucionet nuk funksionojnë. Gjithmonë, Radio Televizion Shqiptar nuk ka para. Dhe çuditërisht ka dhe, unë di shumë mirë nga këngëtarë që kanë shkuar atje me parat e tyre, kanë shpenzuar, janë këtyr nga Aerosongu, nuk janë paguar, gjithmonë s'ka para.
luhet një vepër simfonike, nuk kemi mundësisht, zonja Ziu, do ta luhem simfoninë tënde, okej, okay, e luhet e nuk morëm asë një lek. Nuk ka para, do më thënë, për këngë për fmi, për këngë për të rritur, për incizime që bëhen atje, dhe nuk ka, me që përmendot institucionit, se s'kam qef të sjell. Dhe, zonja Ziu, me që jemi me ju, është institucionit shumë i dobër. Shqiptarja shqiptare e tharë artistikisht. Se thonë shpesh, ne kemi artist mëdhej. Ku janë tani këta? Shumë pyetje e bukur, vërtet. Shumë pyetje e duhur. Dhe më vjen mirë që ma bët këtë pyetje ne të gjithëve këtu dhe personalisht ndoshta më duk sikur ma bët mua. Sepse gjithmonë e kam ngritur këtë problem, e kam ngritur këtë problem dhe në status, aq sa mundem, sipas mendimit tim, shoh që është një drejtim shumë i gabuar kur fola për institucionet, prap duhet ta analizoj të institucionet. Ne në shkollat tona, qoftë edhe në këto të përgjithshmet, nuk ka një drejtim rreth muzikës, nuk flitet për muzikën. Nuk është, do më thënë, në qoftë se çdo adoleshent, ose në për shkolla të futeshe si lëndë, ose të bëheshe muzika, atëherë do ishe më ndryshe, edhe adoleshenca do ishe pak më pak me probleme. Ne nuk i edukojmë sot rrinë tanë, ose të jemi rreth artit, madje prindrit jo. Dhe kur fola që parë për politikanët, më thuaj, unë kur nuk kam dëgjuar në njëherë, edhe me intelektual, flasin thjesht për politikë, në për gjitha televizionet, ose flitet për gjellë, për politikë, për vrasje, kur së shfolur për jetë artistës, për sinfoni, në dekte, për gjërat intime, le pas taj të flasim për instrumentist të mrekullueshëm që ka Shqipëria. Dhe çfarë bëjnë shkretët, janë aq të mplakur sa po shkojnë në shijet e tyre, po shkojnë jashtë. Po i japim botës, po i falim talente. Ky është mjerimi. Mjerimi ne kemi brenda nesh. Ne flasim për politikë. Dhe po s'fole për politikë, në një kafe të quajmë, këtë unë, nuk e di. Shqipëria prodhon të lava me shumicë, muzikë me tekste banale, që glorifikojnë të fortët, drogën, krimin. Çfarë presim tani të shkojmë në Eurovision, se... Ose po e shohim pak më ndryshe, për shembull. Po bëj kritik, nuk ka kritik. A mund të zgjidhet? Po, ka shumë potencial. Ka shumë potencial ylli, ka shumë potencial. Ne kemi, ne jemi një po, jemi një vend shumë i vogël, po me një potencial që kemi treguar, sundojmë skenat për pop në raport me popullatën, ne sundojmë skenat e botës. Kemi shumë popstare, shumë të mira, kemi njerëz nga muzika klasike, Ermonella Jao për shembull, në Itali, ma thoni se më vjen shumë keq që s'vjen emri një djal shumë i talentuar. Kemi këngëtarë në Itali që kanë shkëlqyer. Kemi njerëz, Diana tha, instrumentist muzikës klasike shumë të mirë, kanë mbushur orkestrat simfonike në Athinë, në Itali. Këtu akoma dhe në televizionin nacional belg u përmend Ronan Isliu atë natë në festival si referencë shkëlqimi. Unë u kënaqa seriozisht, po të them me sinqeritet, u përmend në debat publik në televizionin nacional, televizion më i rëndësishëm. Ai publiku është këtu, edhe më kulturori dhe më solidi, e kupton që jep me vërtet gjëra që kanë vlerë. Dhe u përmend Ronan Isliu, po është një krajsi, jo se unë jam në pretendoj për nacionalist fare, unë dua Shqipërinë, dua Shqiptar, por nuk e kam aty, po u kënaqa, jemi, e kupton, kënaq se të flasim për njerin tënd, e kupton, dhe sot që flasim për këtë çështje, nuk është ideja që ne jemi të këqij, po është ideja ne kemi një shqetësim që duhet më kuptuar kjo gjë. Duhet kapur pak sensi. Ne do t'ja lejmë që hapet të bisedë që Shqipëria ka plot potenciale, po përgjithsisht një pjesë e rëndësishme e tyre janë jashtë. Jetojnë jashtë. Po se nuk jepen shanse. Okej, po jo. Dua ta bëj këtë pyetje për shkak se këtu të gjithë me përjashtimin tim dhe Lencit janë ekspert. A mund të zgjidhet, a mund të ndryshojë mënyra si përzgjidhet përfaqësuesi i Shqipërisë në Eurovision dhe që të bëhet më mirë? Dhe a mund të zgjidhet edhe jashtë festivalit? Në për shembull kemi artistë mëdhej me famë botërore. A mund të ftohen ata, mund të vinë? Patjetër dhe me kontratë. Me këtë aktivitet. Patjetër. Mund të ka, mund të ketë ju pranojnë. Po a mund të thirrën këta shqiptar janë? Patjetër. Po flas Dua Lipa, ndaj se vjen ajo, ose ndoshta vjen, ajo vjen për plazhet e Shqipërisë, ndoshta vjen edhe aty. Tjetri. Pra ka plot. Këto janë potenciale. Dhe jo Tallavaja. A mund të ftohen këta? Po, ka dhe në Shqipëri vetë njerëz të talentuar. Ka djem edhe vajza shumë të talentuar. Po që kush i mbështet? Nuk ka politika kulturore. Ja, e tha, nuk mbështetet arti në asnjë mënyrë. E tha, nuk mbështetet arti. Edhe nuk ka asnjë strategji afatgjatë ku thot
ku ka një qëllim afatgjat për të arritur një nivel pak të me shtetet fshin. Nuk investohet. Aty ti jesh artist piktor, do jesh pa buk. Kuptoni çfarë do të thotë apo çfarë do të thotë piktor? Një artist i madh, francez, këngëtar më i madh në historinë e Francës. E kishte kompleksin, nuk kishte piktor. Se thoshte ne këngëtarët jemi entertainers, vavitës, piktorët janë artistë. Shumë të rëndësishme, Robert. Tani, shumë bukur ti ju flisni për vete, shumë artistë flasin për vete, mos propagandimi i talenteve dhe i gjithë këtyre forcave artistike që janë në Shqipëri të rinj dhe ata që e vazhdojnë me pasion këtë rrugë. Dhe duke folur për vete, nuk themi asgjë. Mungesa e gazetarit të kulturës në Shqipëri është një skifa. Dhe vesh ti dëgjosh se çfarë lajmi bëhet lajm. Jo vetëm kaq. Është merr. Unë për veten time po dëgjoj se si e pyesi më fal. Që kam gjezi deri në darkë. Faleminderit. Ju kaq mund të më ftuat. Por ka një problem shumë të madh. Ç'o problem? Ka gazetarë shpejt. Edhe në sektorët e tjerë. Ktu ka 100 të ca televizione dhe ka 20 gazetarë. Më po këtu flasim për VIP. Jo. VIP Big Brother. Dy muaj rresht. Shqipëria po bëhet tallavanga me gazetarët. Gazeta dhe sajtet pa numërta dhe nuk ka gazetar. Pra, janë ekzistojnë formalisht si institucione. Ja pra në për televizione private. Ju dalloni këtë të kulturës sepse kjo ju intereson, por nuk janë të gjitha. Dhe kjo është një tharje shumë e madhe që ne për këtë tharje të madhe që kemi. E them këtë zotë Rakipi, sepse si duhet të flasë një. Nuk mund të bëjmë me faj vajzën që këndoj aty. Është pjesa jonë, është prodhimi ynë, është jeta jonë. Se si duhet të zbërthej Ronelën dhe si duhet të zbërthej një violinist të famshëm, apo këdo që ka problemet e veta të estetikisht të bukra, apo dhe të flasi për një kritik, se kritika është, kur ka kriptari, ka kritik. Kritika është shkencë më veta. Kur nuk ka një gjithë të tilë, atere nuk kemi as aktivitet, nuk kemi as kriptari dhe nuk kemi as gjë. Atere, kur s'ka një gjithë tilë, i detyrohet që artistit flasi vetë, i takon në rrugë, ma i thua mirë mëngjes, u, që kemi si duke shpo, isha këtu, mora këtë çmim, mora, rri gjysore që fletë për vete. E dëgjon këshu dhe thua, është për gjuna. Ose e quan të smur, psikikisht, ose e quan të të vjen gjuna. Pse nuk ka lajmë, nuk flitet për artistë të vërtet. Jemi në limite, do shta nuk e në realizuan në gjithë rëndësishme, u përpoqim të apnim, të ngrinim një kapak, të nuk e ngre media në përgjësi dhe gabimi madhë është këju, me ndojun, jemi në limite dhe do të themi se cili nga pak fjalë, për shkane, si konkluzion të kësaj. Lensi? Shiko. E gjitha kjo që po ndodhë është, jo vetëm në artë, po dhe në politikë, e në shëndetësi, dhe në arsim, e ku do gjithë, është pasyr e gjendjes në të cilën ndodhë shoqëria shqiptare, e cilën duhet të është në krizë. Qëfar shikojmë në ekran dhe qëfar është ajo që treqë tregu? Makina me cilindrat madhe që gjirojnë gomat, vajza të zhveshura dhe burë me tufa parash, 3-4 kg florin në qaf, ose shikojmë vajzat të cilat duken të mrekullushme po të jenë në vitrin, që nuk kanë zë, po kanë sponsorin e duhur. Që zakonisht janë ata personajet të cilat nuk dalin kur në pension dhe vdesin herët. Pash para disa ditësh, diku për para televizionit shqiptar, një nga violinçelistët më virtuos që ka pasur Shqipëria, një instrumentist të jërë zakonë shumë, dhe nivellit evropian do shta, ju e di një emrin, po nuk po e them, i cili po përgatit e i të ikte. Nuk pasha s'kën të ndishte me vrap nga pas dhe t'i thoshte, jo, qëndro, ne kemi nevoj për artin tëndë. Sepse stomaku jën është dëmtuar nga ushimi i keq që kemi fituar. Sot në Shqipëri është krimi më i madhë është jesh i varfër. Dhe aina i përqenë. Dhe artistët këta njerës të cilët ne na kanë gjethur dje, janë pjesë e këti krimi. Sepse ky shtet është i gatshëm të bëj. Gjithë shka në atë spiralin për të riprodhuar vetën. Qartë. Për të riprodhuar pushtetin dhe duke arruar që ushimi i shpirtit, kur mungon, në thanë shpirtrat. Dhe shtonë thjesht krizën. Dhe ne jemi në këtë spirale krize. Që vërtitemi, vërtitemi, vërtitemi. Që vërtitemi dhe vërtitemi dhe thashe dhe njëherë. Zoti Doçi. Do të dashuronim Wagnerin, por do të kërcenim Tallava në klubet e natës. Atë që ti mendon. Edhe para që të gjëve.
do të jemi sinqert apo të bëjmë çfarë mediatike. Ti thua çfarë ke dëshirë? Vajtja në Eurosong është një detyrim që me kontratë ka vetëm Radio Televizioni Shqiptar. A jam bërë padrejtësirë, a jam bërë arbitraritete, dhunime, po i them dhunime të artit, po. Por në një kohë, ne s'kishim cenzurë në frikë sa kishim autocenzurë. Edhe kjo e vërtetë. Dhe bënim krimtari të mirë fillë. Një pjesë ka ikur prej atyre, kanë vajtur në sharrë ose në tufinë. Një pjesë... Një kanë batur fare, ikur në Shqipëria. Një pjesë është në emigracion. Ta shi, me qenë se ne i kemi reguluar gjitha çështjet në Shqipëri, ka ngel vetëm kënga. Po thamë që nuk është reguluar asgjë, thamë. Po... Konkluzioni kësaj... Unë po e them me fjalë tjera. Jo, ti... Okej, okay, e thua, po më bukur po e thua. Ka shqetësim që në ka bërë kënga që nga në tërbuar dhe shqiptarët, zoti Rakipi. Ajo, që në momentet kër u vendos, unanimisht, pse së më pytë muti, a jam pishman unë që i kam thënë i pari kjo të shkojnë? Jo, së të pyta sepse nuk je pishman. Po shame zdo të jem kur. Po e di pra. Për shumë arsye. Për këtë shkak së të pyta dhe unë? Po, më falë. Po arsyeja parë është... Po po apo jo, se nuk jam pishman. Jo, jo, se shpishman, do... Po rrimë të aty. Po rrimë të aty. Ti rri aty ku je. Rri aty tani, se e tha kjo. A kupton? E tha, po. Ju kërkoj ndjesë, sepse nuk ti u dëgjova që ishte po apo jo. Se mund t'jesh edhe pjo. Po ishte. Po ishte, po. Ty do të pyesh unë, se po them njësh, edhe ka që e meriton shumë. E ka që ti s'ma di mua lëkurë. Të mos e vazhdojmë. Ja. Mosëm nga smo atërë. Zoti Marsi? Okay, ajo okay. Këngë, po. Vajti dhe nakoriti. Nakoriti, thua. Baba. Ja e thejnë. Baba, se këtë nejtë shumë me gejtë. Mos e kështë vona firmën aty për tekstin edhe kaqë. Për mbles, as do të them që duhet të këmgullim shumë të krimi. Të kënga, pastaj të jetë performanca dhe sidomos, kur themi kënga, themi artisti. Të jetë një artisti mirë. Një fakt se nuk e thash ditën, ky festival, ky Eurovision ka pasur shumë artistë të rinj, përpos shumë këngë, shumë melodi, mbrëm në parmëron natën finale ka pasur 7-8 këngëtar të cilët vinin nga talent show, për shembull The Voice, i cili është në gjithë Europën. Kishte dhe dolën të suksesshëm, që do të thotë, pra, në qoftë se përqendrohemi tek talenti, tek një krijim i bukur, një krijim i mirë, tek talentet, sidomos tek talentet. Pse e them? Sepse Shqipëria ka deputuar me profesor Gimin, por në rastin fjalë ka qenë Anjeza Shaini, ka deputuar në skenë festivalit, ka deputuar në Eurosong, ka dalë shumë mirë. Ka deputuar Casey Tola, ka dalë shumë mirë, ka deputuar Olta Boka, shumë mirë. Që do të thotë, nuk është fundamentale kjo performanca që i shkoka mrapa për edhe Skubi. Është shumë fundamentale kënga, krijimi, artisti. Zonja Ziu. Unë do isha shumë optimiste, me atë në qofë se do shkonte në vesh të duhur për të reguluar institucionin. Se shkatrimi vjen pikërisht nga koka. A jem institucion në zonja Ziu dhe mund të mbyllet. Në demokrat, në këtë sistem, në tregun e lirë, më falë, të amarë... Për televizion, ja, të mbedem këtu. Në tregun e lirë, mund të mbyllet në institucionin shumë të rëndësishme, prej ashtim të zyrtareve, po dhe shtetet të falimentojnë, në shtetet të bashkuara dhe ndotë në mos. Po jo, s'po flisja për falimentim, unë po flisja për... Televizioni publik, shqiptar, thuaj se e është i mbyllur. Jo, nuk jam dakord me këtë, për ju, kjo është mendimi juaj, ose është politika që flisni ju. Jo, nuk flasë, nuk flasë asë emrë të askujt politikisht. Jo, po ju folë në emrën tuaj, por politikisht, nuk po flasë artistikisht. Artistikisht, artistikisht, atë që mendimi dhe rinë politikisht, e zhmbyllur dhe artistikisht. Jo, nuk mendoj se... Unë mendoj. Unë ju shtrova dhe një pyetje tjetër ju që dhe doja dhe njerë të përgjigje që nuk e kam të qartë. Këngëtarët shqiptarë që janë jashtë, që janë jo pak. Po, e kuptoj. A mund të vinë? Absolutisht që po. Nuk i fton njeri. Nuk ka... Nuk ndikën politikat të drejta për artistët. Po pse më ylli bën këtë pyetje? Po ti Erjon Veliaj, kryetari bashkisë, harxhon miliona për të bërë pseudo art. Këto që sjell këngëtarët aty që të sheshi që këndojnë. Aman o buri dhe... Kjo po s'është s'ka lidhje kjo më, jo. I bini ar drejt. Këte me këngëtarët shqiptarë,
që të vjen një aktivitet ndërkombëtar në Eurovision. Ke, edhe më lakuriç se Ronela. Jo lakuriç, më jo, nuk po themi. Dua Lipa. Nuk është lakuricia, më jo. Po kush? Është goja që nuk di të këndoj. Njëherë më tha mua një këngëtare, më kujtohet, më prishet zëri, tha, po të prish zëri ty, thash unë çpun ka. Është si më prish zëri mua. Këta vendosin emërohen këngëtar mo. O zoti Doç. Emërohet këngëtar, unë jam këngëtar tot. Është si më thënë unë tani, jam këngëtar. Më dëgjon njëri mua si këngëtar. Më fal. Jam më dëgjot. Zoti Rakipi, më fal, po ka komision për këtë punë, ka redaksi, ka institucion. Këtë nuk funksionon. Po pikërisht këtë thash. Atëre konkludoj zonja Ziu se do të futim dhe Aljain dhe ta mbyllim. Po, unë kështu mendoj që nëse ka një seriozitet tek institucionet dhe ka politika të drejta, atëre themi që mund të bëhet diçka. Aljain. Atëherë, unë kam vënë re që tashin lidhe me këngën përgjithsisht do të them dy fjalë për këngën shqiptare dhe përqasjen artistike të artistëve dhe të institucioneve aty. Çfarë mbështesin? Nuk ka këngë me nën tekst politik. Siç ka festivali italian, shumicën e këngëve janë këngë të cilat denoncojnë realitetin politik edhe social, problematikat. Në Shqipëri kjo ka vdekur dhe ka vite, nuk po shohim një këngë edhe Çelentano që është gati 100 vjeç e bëri dhe një këngë. Gjithmonë ka kënduar këngë politike, pa thënë atë la situazione non è buona, non so politika e rrrr. Mos të ashtu. Pra nuk ka një qëndrim kritik nga arti që është thelbi i gjës. Nuk ka art pa politik. Vet arti është një akt politik. Edhe vlera e artit politik nuk qëndron në faktin se ti komenton ngjarjet aktuale politike, po qëndron në strukturën gjuhësore që përdoret nëpërmjet disiplinës artistike që ti përdor. Njëherë Godard është një kinast mitik, e akuzonin sepse i thanë ti bën filma politik. E tha jo mërë zotëri, unë nuk bëj filma politik, unë gjiroj në forma politike. Pra, mendimi gjuha që përdorte ishte politike, sepse ai donte të përcillte mesazhin. Pra, vrisë politike. Pra unë, po, unë për ta mbyllur do i uroja të gjithë këngëtarëve ta konsiderojnë të shprehin realitetin që jetojnë, se këte janë kohë në për lokale që nuk na japin lek, edhe këtu këndojnë për domethënë tekste banale skandaloze. Duhet patjetër që njerëzit të përfaqësojnë veten një herë me një vlerë qytetare. Është shumë e rëndësishme kjo dhe duhet ndryshojë. Duhet mbajnë qëndrim. Dhe qëndrimi jot nuk ka nevoj tjetë qëllimisht politik. Po është politik, sepse është realiteti që e bën politik. Zotja Liaj, unë falenderoj shumë që ishe me mua sot. Falenderoj dhe të katër të fëtuarit e tjerë. Zonja Ziu. Falenderoj. Zotja Doçi. Falenderoj që ishe me mua përmërën e sotme. Ndërurë të lëshikue se kyqë të emision njërën. Përmërën e sotme, miru pashim të ejnë të në ardhshme. Shkoda.